drejtues të DEA-s amerikane zbarkuan sot në Tiranë. Takimin e parë patën me kryepolicin Ilir Proda, pasi e uruan për detyrën i lan porosin e fort të luftoj krimin e organizuar. Mirë po këtë punë ka pak me siklet kryepolici, dhe arsyet janë thënë stërthën. Atasheu i DEA-s me qëndër në Athinë, John Livenis, u shoqëruan në këtë takim nga atasheu i CITAP-it, Richard Dizzy. Atasheu Livenis jep garancinë e strukturave të DEA-s për të forcuar bashkëpunimin me policinë shqiptare në të gjitha frontet e luftës kundër fenomeneve kriminale. Edhe Proda nuk ja kurseu mirënjohjen për kontributin e DEA-s në operacionet policore ndërkombëtare shumë komplekse, që kanë pasur objektiv shkatrimin e grupeve kriminale në fushën e trafikimit të lëndëve narkotike. DEA amerikane pritet që të hapë zyrë në Tiranë në kuadër të luftës kundër trafikut ndërkombëtar të drogës dhe pastrimit të parave. Kupola e re e policisë duket qartë se nuk ka lidhje me politikën mainstream, me klanet e PS-s dhe sidomos të PD-s, që gjetën pika lidhje me marginat e grupit Çiftelia. E gjithë armata e re duket si një nisme ministri të ri, por në realitet është më shumë se kaq. Është një grup që vjen në krye të policisë pikërisht në prag të zgjedhjeve, ku nuk figuron asnjë emër i rëndësishëm në karrierë, por që ka qenë pjesë e një sistemi zinxhir të viteve të fundit, ku nëse shikon me kujdes duket si rrjeta e Ardi Veliut, që sipas gjasave kemi të bëjmë fiks me kthimin në vitin 2021, vitin zgjedhor kur krerët e policisë së rrethëve kishin një synim për të mbajtur lidhjet me hierarkinë politiko-elektorale edhe territoriale të një superstrukture e cila nuk është vetëm politike. E ç'është më e rënda, asnjëri nga të promovuarit nuk përbën një karrierë të ngritur në bazë të meritokracisë së rezultateve. Kuajse të gjithë drejtorët e rinj nuk kanë promovim, një çmim apo edhe trajnim nga agjencitë ligjzbatuese të SHBA-ve. Madje shumica e tyre vin nga përvoja e shkollës turke. E këtu zëfill politika e Noc Rokut, që sot problemin më të madh e ka me amerikanët, ndaj ka hequr në mënyrë literale çdo drejtor policie që është trajnuar në SHBA. Është pjesë e fobisë së Edi Ramës, por edhe sinjali pastër politik drejtuar partnerëve, por veçanërisht SPAK-ut. Sot kupola e policisë nuk është miqësore ndaj prokurorisë speciale. SPAK-u është e panjohur dhe nuk ka kryer asnjë aksion të përbashkët. Ky është mesazh për t'i thënë ndërkombëtarëve që topi është i imi dhe penalltinë gjuaj unë. Sekretariati i Sigurisë në BE dhe NATO konsideruan cënim të sigurisë në Shqipëri dhe rajon pazarin e Edi Ramës me mafjen e Dubajit, të përfaqësuar nga Muhamet Alabar për ndërtimin e kullave, hoteleve e qendrave tregtare në 810.000 metër katror tokë shtetërore në Durrës, por kryeministri Edi Rama nuk ka hequr dorë nga pazaret ekonomiko-financiare me sheikët dhe mafjen e Dubajit, pjetëlidhëse të së cilës përveç se te kupola qeveritare dhe oligarkike shqiptare janë qarqet mafioze të Rusisë, Serbisë, Turqisë, Gjergjisë, Azerbajxhanit dhe Arabisë Saudite. Por për të mbajtur fshehur këto lidhje të zeza interesash, kryeministri Edi Rama ka bërë sikur ka hequr dorë nga mafia e Dubajit, duke autorizuar drejtorët qendror të ministrive dhe kompanive shtetërore për të realizuar e firmosur marrëveshje dhe konvencione ekonomiko-financiare me subjekte shtetërore e private në Emiratet e Bashkuara Arabe, me dhurim asetesh e pasurish. Kur themi Emiratet e Bashkuara Arabe, kuptojmë Dubajin, ishullin e miliardave të zeza, ku është zhytur kokë këmba bloku, i cili pas skedimit nga agjencitë antimafie të SHBA BE-s me pallatet Alabar në Durrës, ka vendosur të përdor varësit e ti si mask për të vazhduar pazaret, por një nga pikat e vendimit të qeverisë zbulon faktin që drejtorët do bëjnë, hartojnë dhe firmosin formalisht kontrata për koncensionet e marrëveshjet ekonomike me subjektet shtetërore e private të Dubajit, ndërsa pazaret do t'i bëj vetë babloku. Ish deputeti socialist Jurgis Çyrbia dhe bashkëpunëtori i tij Ahmet Masha u morën sot në pyetje nga SPAK, ku dhanë dëshminë e tyre pas arrestimit. Në dëshminë e tij para prokurorit të SPAK-ut Adnan Xholi, Çyrbia u pyet për akuzat që rëndojnë mbi të, përfshir korrupsionin në zgjedhje, zbulimin e sekretit shtetëror dhe përkrahjen e autorëve të krimeve. Sigurisht, si të gjithë i thonë kësaj pune, edhe pse të faktuara në përgjimet e Sky, Çyrbia ka mohuar akuzat para prokurorëve dhe ka pretenduar se ka sqaruar çdo episod për të cilin prokuroria akuzon. Çyrbia mohon para SPAK-ut të ketë pasur aplikacionin Sky. Madje shkon deri aty sa mohon të jetë ai personi që ka dalë në përgjime. Nuk kam pasur kurrë aplikacion Sky apo Encrochat dhe nuk jam unë ai që komunikoj me ata njerëz. Unë nuk kam përkrahur asnjë person në kërkim. As nuk kam strehuar, thot Çyrbia. Avokati i tij mbrojtës thot se mungon ekstrakti se kujt i është përcjell informacioni në rast se klienti i tij e ka kryer një vepër të tillë. Ndërsa Ahmet Masha u pyet nga prokurori çështjes në lidhje me përdorimin e aplikacionit Sky, ku ai pretendon se nuk ka qenë përdorues dhe se nuk e ka pasur një aparat të tillë.
Çurbja doli në përgjimet e Sky dhe Enkroçat, si njeriu që ka shitur sekretet shtetërore dhe ka strehuar kokat e krimit. Dhe shpërblimi ka qenë që të ishte ndër të parët në listën e Durrësit, për të futur më pas si deputet në kuvend. Herët u kujtuan këta ta mbrojnë Fredi Belerin, këtit fundit ju prish dhe veza e ju bëj gjizkosi që i hodhën se ka kaluar shumë kohë. Presidenti i Partisë Popullore Europiane, Manfred Weber, i ka dërguar një letër kryeministrit Edi Rama ku dënon incidentin e ndodhur me sulmin me vezë dhe kosë, ndaj eurodeputetit Fredi Beleri pranë kryesisë së kuvendit teksa po merrte pjesë në takimet e delegacionit europian në kuadër të Komisionit Parlamentar të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri më 29 tetor. Në letrën e tij Weber nënvizon se eurodeputeti me statusin diplomatik të antarit të këtij misioni të delegacionit të Parlamentit Europian është sulmuar verbalisht dhe fizikisht nga një protestues gjatë daljes nga kuvendi i Shqipërisë. Pashtu Weber shkrua në letrën drejtuar Ramës se sulmi përbën një dështim të shtetit pritës për të garantuar sigurin dhe integritetin e një përfaqësuesi të zgjedhur të qytetarëve të BE-s. Gjithashtu Weber bën thirrje që incidentet të ngjashme të mos ndodhin në të ardhmen, duke respektuar angazhimet ndërkombëtare në përputhje me rrugën e antarësimit të Shqipërisë. Siç do të premte prej disa muajsh tashmë në Vapeshi, opozitarët e Saliut dhe Ilirit, të dy nëpër burgjet e veta, dalin para Bashkisë së Tiranës dhe kërkojnë kokën e Erion Veliajt, pse nuk shkojnë një ditë vetme poshtë zyrës së Edi Ramës dhe të kërkojnë kokën e tij të madhe, e me përgjegjësinë kryesore për çdo gjë në këtë vend, kokën e rotacion. I sfilitën edhe policët e shkret për hallet e Saliut dhe Ilirit që i kanë nga koka se kanë bërë bëjnë jetë sheikësh me paratë e popullit. E këtyre të shkretëve nuk u del rroga as për të ngrënë një byrek gjatë ditës. Gjatë protestës së sotme, një efektiv policie ka humbur ndjenjat. Ai u ndihmua nga kolegët e tij dhe u fut në makinën e policisë për t'u transportuar drejt spitalit. Ditën e sotme është finalizuar një operacion antidrog në aksin Bënd Shtepelen. Policia ka sekuestruar 3 fas me kanabis për goditjen e një rasti të shitjes së lëndëve narkotike. Si rezultat janë arrestuar Babe Bir, Ilir dhe Franci Dura që transportonin me automjet lëndën narkotike. Një 27 vjeçari identifikuar si Mehmet Mino monitoronte rrugën ku do të kalonte automjeti me lëndë narkotike dhe një tjetër shtetas, Reshat Bakia, kishte në automjet një armë zjarri tip Kalashnikov për ta shitur bashkë me lëndën narkotike. Duke qenë se raportet ndërkombëtare e thonë çdo muaj se çfarë bëhet në këtë vend, situata është aq e rëndë sa tani e thonë edhe vetë institucionet, madje i kanë hyrë shpjegimeve që ta tregojnë si dhe sa. Gjatë rrezës së sotme të antikorrupsionit u fol për parandalimin e pastrimit të parave dhe korrupsionit transnacional. Gentian Doj, drejtor për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar, thotë se kriptovalutat po përdoren gjerësisht për të fshehur dhe pastruar parat që vijnë nga krimi. Jemi duke krijuar një qasje të re dhe me kriptovalutat, pasi informacionet janë që kriptovalutat përdoren gjerësisht për të fshehur pasuritë që vijnë nga krimi, edhe e dyta për të lehtësuar pastrimin e këtyre parave. Është një qasje e re për ne, po ecim me trajnimet. Ne po luftojmë bashkë me mbështetjen e ministrisë që të kemi një qasje sa më të madhe në databazat shtetërore dhe private. Është shumë e nevojshme. Është mërësisht e nevojshme pasi një punë burokratike që bëhet përmes shkresave që i dërgojnë institucioneve që shpeshherë bllokon dhe punën e tyre e tonën, një oficer mund ta bëj lehtësisht nga zyra e tij parë në sy dhe në fund të ketë një produkt që t'ia referoj prokurorit e prokurori më pas gjykatës thekson ai. Krim, por të paktën kemi përparuar, kemi futur teknologjinë edhe te krimi, nuk e kemi lënë ashtu demode. Partia Demokratike kërkon shkarkimin e Rex Byberit, kryebashkiakut të Tropojës. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi denoncoi sot në Komisionin e Ligjeve atë se çfarë ka ndodhur tek Bashkia e Tropojës, duke theksuar se kryebashkiaku Rex Bybera i ka dhënë rreth 5 milionë euro tender kushëririt të tij dhe kërkoi që SPAK të veprojë me urgjencë. Bardhi denoncon mosveprimin e Këshillit të Ministrave për të shkarkuar nga detyra kryebashkiakun e Tropojës, që është nën akuzë nga SPAK për 3 vepra penale. Teksa thotë se këto tender korruptiv janë kallëzuar prej kohësh në SPAK, Bardhi bëri thirrje këtij fundit që të veprojë pavonesa. SPAK duhet të mbrojë interesin publik dhe të veprojë për këto tender korruptiv, edhe në kushtet e konfliktit të interesit që kanë shkaktuar një dëm të konsiderueshëm financiar për shtetin, thot Bardhi. Mire keni ju zoti Bardhi, po kaq shumë halle sa ka ky vend. Duket se këto punët e Rex Byberait dhe kushëririt me 5 milionësha euro ngjajnë si halle luksi. Në kohën kur qeveria është duke diskutuar për një reformë të re në skemën e pensioneve, Banka e Shqipërisë në opinionin e saj të buxhetit 2025 i kërkon qeverisë një rishikim të skemës pasi thotë se përbën rrezik për financat publike për shkak se popullsia po plaket dhe fuqia punëtore po emigron. Një shqetësim tjetër i ngritur nga Banka Qendrore gjatë seancës dëgjimore në kuvend ishte edhe ai i kursit të këmbimit, për të cilin zëvendës guvernatori Amin Xhozi
thotë se po analizohet situata për të propozuar masa për të ndaluar rënjën e shpejt të monedhës europiane euro. Në fund të diskutimeve, Komisioni i Ekonomisë miraton në parim projekt buxhetin e vitit 2025 vetëm me votat e majorancës, pasi opozita votoi kundër. Zbardhen detaje të reja nga hetimet për atentatin ndaj biznesmenit Eduard Treçi dy ditë më parë në Tiranë. Atentati ka qenë i organizuar në detaje perfekte për të mos lënë as edhe një gjurmë pas, por edhe për të mos pasur asnjë përqindje marsh gabimi. Në momentin që ndodhi atentati që i mori jetën biznesmenit 52 vjeçar Eduard Treçi poshtë pallatit të tij, janë dëgjuar shpërthime fishek zjarresh në distancë të afërt. Ka qenë kjo skema që kanë përdorur atentatorët për të kamufluar të shtënat e armës së zjarrit. 52 vjeçari ka qenë në sheshin e pallatit me bashkëshorten duke pastruar ambientin, teksa ka hyrë dhe dalë disa herë aty. Në një moment që ka dalë jashtë dhe kur zhurma e fishek zjarreve kishte nisur, Eduard Treçi është rrëzuar në tokë. Bashkëshortja fillimisht ka menduar se ndonjë cifël e fishek zjarreve i ka rënë në kokë, duke mos kuptuar se ishte plumb, ndërsa ky fundit është konstatuar vetëm pasi ka mbërritur autoambulanca. Distanca nga është qëlluar dyshohet të jetë nga 20 deri 30 metra, por akoma e papërcaktuar se nga çfar arme dyshohet prodhimi viteve të fundit, por ende i panjohur. Kamerat e sigurisë po kshyren edhe në distancë. Edhe për ditët para ngjarjes për të parë lëvizje të dyshimta të personave që mund ta kenë ruajtur biznesmenin. Në 2015-ën Reçi ka bërë një kallëzim për probleme pronash, i cili më vonë raportohet se është pushuar me vendim të prokurorisë, çka dyshohet të jetë edhe pista kryesore për këtë ngjarje tragjike. Një detaj frikshëm është zbuluar pas ngjarjes që lidhet pikërisht me pistën e mundshme. 13 vite më parë, eksaktësisht më 13 nëntor, Reçi është dhunuar nga 6 persona, 3 prej të cilëve janë identifikuar. Nga kjo ngjarje, e cila ka ndodhur eksaktësisht 13 vite para vrasjes së tij, Reçi ka psuar dëmtime të rënda bashkë me nipin e tij. Shkaki i kësaj ngjarje dyshohej konfliktet e pronësisë dhe është denoncuar te autoritetet përkatëse nga ana e Reçit. Pas verës që zgjati aq sa humbëm edhe llogarin tani, dimri troket më në fund edhe në vendin ton. Përveç zonave të veriut të vendit, rreshtjet e para të dëborës kanë nisur edhe në qarkun e Elbasanit, ku është zbardhur edhe parku kombëtar i Shebenikut. Një pjesë e vendit është përfshirë nga temperaturat në rënje të ndjeshme dhe nga rreshtjet e shiut ditët e fundit, teksa në zonat malore dëbora ka krijuar problemet e para. Agjencia e Mbrojtjes Civile njofton se nuk janë regjistruar problematika të rënda. Në akset rrugore, kryesisht në veri të vendit, kërkohet qarkullimi me goma dimrore. E me nisjen e borës, paralelisht regjistrohen edhe probleme me mungesë të theksuar të energjisë elektrike. Bota ka hyrë në terma konkret në pritje të luftës së tretë botërore. Shumë vende po rrisin ndjeshëm buxhetet e mbrojtjes e shumë të tjerë po blejnë armatime të kushtueshme. Edhe Greqia ndihet e rrezikuar nga armiqtë dhe ka porositur në Izrael sistemin e mbrojtjes kundërajrore Iron Dome për plot 7 miliard dollar. Kupola antidrone ngjashme me atë që përdor sot Izraeli në konfliktin në Gaza e Liban është pjesë e një përpjekje më të gjerë për të modernizuar forcat e armatosura greke. Më herët ministri grek i mbrojtjes Nikos Dendias zhvilloi një takim me dyert të mbyllura në parlament ku paraqiti një plan 10 vjeçar për ristrukturimin e forcave ushtarake greke me vlerë disa miliard dollar. Struktura e re e forcave ushtarake aspiron të mbështetet me kalimin e kohës nga industria vendase e mbrojtjes dhe ndërtimit të anijeve, e cila do të ketë në dispozicion fonde prej 6 deri 7 miliardë eurosh për të marrë pjesë në zbatimin e programeve të reja. Me zgjedhjen e Donald Trumpit në krye të shtëpisë së bardhë, u rrit shpresa për t'i dhënë fund luftrave të hapura deri më tani. Njëra prej tyre ajo Ukrainë-Rusi. Kjo e fundit shprehet e gatshme për negociata për përfundimin e luftës në Ukrainë nëse ato nisen nga presidenti i sapo zgjedhur amerikan Donald Trump. Këtë e konfirmon ambasadori i Moskës në OKB, duke e shtuar se çdo bisedim duhet të bazohet në realitetin në frontin e luftës. Ai sinjalizon se Rusia kërkon që të mbajë brenda territorit të saj rajonet e aneksuara të Ukrainës. Trump ka kritikuar vazhdimisht ndihmën perëndimore për Kievin dhe ka premtuar të jap fund konfliktit me shpejtësi, por pa shpjeguar se si. Trump premtoi të zgjidh krizën ukrainase brenda NATO-s. Në rregull, le të përpiqet, por ne jemi njerëz realistë, sigurisht e kuptojmë se kjo nuk do të ndodhë kurrë, thot ambasadori rus në selin e OKB-s në Gjenevë. Kina sfidon supremacinë amerikane edhe në qiell. Ushtria zbulon superavionin e padukshëm të luftës të gjeneratës së 5 të emërtuar J-35A. Spektakli ajror Kina 2024 në Zhuhai nuk ka përfaqësuar kurrë mundësinë më të mirë për presidentin e vendit Xi Jinping për të treguar rezultatet e procesit të modernizimit të forcave të armatosura. Deri më tani vetëm SBA-t kanë pasur dy avion luftarak operativ të pazbulueshëm F-22 dhe F-35.
një dizajn i ri, më futurist, dhe larg atyre të krijuar në bazën tradicionale ruse, deri në atë pikë sa t'i afrohet modeleve amerikane dhe ta shtyjë Pekinin drejt një roli me peshë më të madhe globale, duke filluar nga Indo-Paqësori. Dizajni i J-35A të kujton atë të bombarduesit amerikan të gjeneratës së 5 të Lockheed Martin, F-35, forma e cilit nga trupit deri te sipërfaqet e kontrollit është projektuar për të minimizuar madhësinë e tij në radar. Megjithatë, ende nuk ka shumë detaje mbi performancën, pasi në këtë drejtim duket se Pekini zyrtar është hermetik. Arsyet janë sigurisht pjesë e llogarisë së tij.